Cuida, mutkai turti daim, Hristos ishi. Aim kianchi. Im hui gan apke chi ame be ajemi badishi sperim mushe ni kuza turisho. Im badishi ni gaje ni kana. Ego im Hristosotum badi do bere mushe im Hristosotu tebi. Shairotu chendi do. Tata shi fadume otva. Veli obesene muhtara otva. Ametai. Ametai. Ego Him padume di da diska tachum, sen golati bi diska tachum, chetet tachum, shukera etuman ya, ikoni non di, kumari mushele, nama, tachum sen, yaimet yaidem sen, si badi yashka muichum tuva mishkun, badi tkuchi atachi padume atachi, si atachi chati higas le, yani, yani nota vodu, yani nichera mandei, di dalepe mitlechi, bitum ajem yegam sen. Turcite utsom, e? Turcite qi. Zerabi mi të që bitëma gjemi gënë, dhe që isho nga gjithë të di, da dolu më gjakome një gëse. Qa i gjemë? Po këta bashkën kasun, se e shka letë të gjëham se. Aha. Gjithë të që të që. Kada bashum kazu si ak kaletta gigam se ati. Ah, cefini dogi kwatu, ezaili mogi gamsia. Mutti chume. Si make boli labi kum soti kasene. Ne dao su chiti. Ana sini ne shairam ya. Gerçekte. Tarihe. Maramu. Demek ki orada acemi yenildi. Yaşa. O da şairi o tragudu te dai bayağı demek istediği şey mesela.